Përshëndetje të ndëruar shikues. Gjykata speciale për krime lufte do të jetë gatshme për punë brenda 7 ditësh për fshirë edhe trajtimin e rasteve gjyqësore. Fillimi i punës është mundësuar pas harmonizimit të rregullores së procedurës dhe provave të kësaj gjykate me kushtetutën e Kosovës. Tani varet nga gjykata speciale se kur do të iniciojë akt akuzat e para. Kryetaria e dhomës së specializuar të gjykatës kushtetuese, gjyqtarja N Power Fort, ka shqiptuar akt vendimin e gjykatës mbi referimin e rregullave të rishikuara të rregullores së procedurës dhe të provave. Gjykata ka vlerësuar një zëri se rregullat e rishikuara janë në përputhje me kapitullin e dytë të Kushtetutës së Republikës së Kosovës. Për akt vendimin e dytë të dhomës së specializuar të gjykatës kushtetuese, është deklaruar edhe kryetarja e kësaj gjykate Katarina Trëndafilova. Vendimi i dhomës së specializuar të gjykatës kushtetuese garanton se rregulloria përfshin standardet më të larta të të drejtave të njeriut. Me miratimin e rregullores së procedurave dhe të provave, dhomat e specializuara mundsojnë një sistem të fortë për mbrojtjen e individëve të cilët mund të jenë të rrezikuar për shkak të pjesëmarrjes së tyre në procedurat përpara dhomave të specializuara. Me hyrjen e fuqisë të rregullores pas 7 ditësh nga dita e sotme nuk do të ketë kurfar pengese ligjore për marrjen e çfarëdo parashtrimi ose akt akuze nga zyra e prokurorit të specializuar, thuhet në deklaratën e gjyqtares e Katarina Trëndafilova. Në këtë temë, në vazhdim do të bisedojmë me Ehat Miftaraj nga Instituti Kosovar i Drejtësisë. Zoti Miftaraj, mirë se erdhët në studion tonë. Mirësevgjim, faleminderit tesën. Sot erdhi lajmi se tashmë nuk ka asnjë pengesë për të filluar për të funksionalizuar plotësisht gjykata speciale. Rregullat e procedurës janë miratuar dhe janë në përputhje me kushtetutën e Kosovës. E ka thënë edhe vetë zonja Trëndafilova se 7 ditë prej ditës së sotme mund edhe të filloj punën konkrete. A mund të priten shumë shpejt akt akuzat e para apo vetëm janë procedurat rregullta të gjykatës? Po, siç u përmend edhe më herët, siç ka thënë vetë kryetaria e gjykatës, tani me gjykata ligjërisht 7 ditë nga sot është funksionale dhe është e gatshme të pres akt akuzat e para në qoftë se prokuria, prokuritë specializuara janë përgatitur dhe janë në gjendje që të dorëzojnë këto gjykata. Ne duhet të kemi parasysh që edhe për kundërfaktë që kjo gjykatë të jetë funksionale javën e ardhshme, domthonë 7 ditë nga tani, në vitin 2011 ishte themeluar një task force hetimore specializuar e cila u dhiqen nga prokurori amerikan Williamson, i cili kishte një ekip të përbërë me prokuror Polec, dhe të cilin gjithashtu kishte bashkëpunim edhe me organet e drejtësisë në Kosovë, e cilin deri me tani një farmyre ka zhvilluar hetime ndaj personave të cilin dyshohet që kanë kryer vepra penale që janë të përfshira në raportin e senatorit Dick Marty dhe të miratura në Asamblejnë e përqeshme të Këshillit të Evropës. Faktikisht, kur mund të presim konkretisht ngritjen e akt akuzës? A bazuar në materialin dhe në përgatitjen paraprake, kush mund të jenë të akuzuarit potencial? Nëse i referohemi raportit të Dick Martit, përmenden emrat të caktuar, mirë po a do të jenë vetëm ata persona apo mund të shtrihet, të zgjerohet hetimi edhe me gjyrë? Së përket afateve se kur mund të ngritën akt akuzat e para, kjo është një pyetje në drejtim të prokurorisë, e cila varësisht se sa ka qenë efikase, sa ka qenë në mënyrë suksesshëm që në trajtimin e informatave dëshmive të cilat i kanë pranuar nga prokurori Williamson respektivisht nga task force-a, domthonë varësisht nga puna e tyre, sigurisht se varet edhe kur do të ngritën këta akuzat e para. Nuk ka dyshim që këta akuzat e para do të ndërlidhen me ndaj personave në të cilat përmendën në raportin e Dick Martit dhe ndërlidhet për veprat penale që hyjnë në kuadër të krimeve të luftës dhe të krimit të organizuar. Kryesisht për veprat penale që janë kryer gjatë vitit 1998 deri në fund të vitit 2000. Po. Kemi parë se janë personazhe, personalitete të njohura të jetës skenës tonë politike dhe institucionale që janë përmendur si emra në raportin e zotit Marti. A mund të sjell ngritja e këtyre akt akuzave dhe përfshirja e këtyre personave një krizë në vendin tonë? Po, nëse morëm për bazë deklaratat e mëhershme të në radhë parë të kryetarit të gjykatës, po dhe të kryeprokurorit Shvendi Imani, cili në një farë mënyrë ka deklaruar se puna e tij do të bazohet në fakte, argumente, dëshmi që do t'i gjetë gjatë procesit hetimor, dhe sipas të njëjtit akt akuzat nuk të do varen nga gjendja politike në Kosovë, por nga personat të cilët mbajnë pozita të larta shtetërore në Kosovë. Andaj, varësisht se sa do të jetë i pavarur, se sa çfarë mesazhe do të japin kjo prokurori,
së paku të duhet të pritej që puna e kësaj prokurie të bazohet në fakte, argumente, prova, po në asesin e skenën politike aktuale në Kosovë. Po pikrisht dëshirë të pyesa, mund të ndikoj situata aktuale? Ne kemi kaluar zgjedhjet, endemi në pritje të rezultateve përfundimtare, nuk kemi një qeveri të zgjedhur as kuvend, i vetëm institucion i cili funksionon mirëfillë është presidenca. Mund të ndikoj kjo që mos të fillojnë proceset, mos të ngritin akt akuzat, si ishin paralajmëruar për fillimin e korrikut? Por, nëse kjo të ndodhte, do të ishte një mëkat, do të një farmire, do të ishte një humbje e besimit në raport qytetarëve të Kosovës, po të komunitetit ndërkombëtar në raport me punën, me pavarësinë dhe pansinë e kësaj gjykate në raport me rastet të cilat është duke i trajtuar. Në këtë drejtim, unë besoj që gjykata në asnjë mënyrë nuk mund të ndikohet, pavarësisht se kush mund të jetë subjekt i këtyre akt akuzave, qoftë në gjendjen politike në të cilën është duke kaluar Kosova, apo në atë që mund të jetë më vonë. Pa dyshim që nëse personat e cilët janë në raport ndikimor të të hetoshin, të arrestoheshin, sigurisht që në çdo kohë që mund të ketë arrestime, do të ndikonin drejt për drejt në skenën politike të Kosovës. Andaj, në këtë drejtim, ne besojmë që nuk mund të jetë një kohë më përshtatshme sot, mas një muaj apo më vonë, për arrestimin dhe ngritjen e akt akuzave të para në këtë drejtim. E përmendët edhe ju që dhomat e specializuara do të kenë jurisdiksion mbi krimet e pretenduara të kryera në periudhën kohore midis 1 janarit 1998 dhe 31 dhjetorit të vitit 2000. Krimet cilat janë kryer, pretendohet që janë kryer apo janë filluar në Kosovë. A do të thotë kjo se mund të zgjerohet gama e krimeve të cilat do të hetohen apo kryesisht mbetemi tek raporti i zotit Dikmati? Nëse lezojmë me kujdes atë paragraf dhe nëse e morëm kontekstin dhe nëse si është hartuar raporti i senatorit Dikmarti, atëherë ne e kuptojmë që raporti Dikmartit përveç territorit, dhe më thonë jurisdikcionit Republikës Kosovës, përfshinë edhe një pjesë të territorit të pjesës veriore të Shqipërisë, respektivisht ashtu quajtura shtëpia e verë. Dhe në këtë drejtim, pa dyshim që prokuroria në këtë rast, jurisdikcionin ekskluziv do të ketë se për këtë veprave penale që në kryu deri me 31 dhjetor të vitin 2000, dhe asë një vepër që është kryu jashtë aktivitetit afati nuk mund të trajtohet nga prokuria dhe të gjykohet nga gjykata. E kemi dëgjuar lider të disa subjekteve politike duke thënë se do të hetoj gjykata speciale edhe vrasjet politike pas luftës. Nëse shumë e kujdes, më thonë në radhë por ligjin, për themelimin e kësaj gjykate, kompetencat e kësaj gjykate, atëherë kryesisht i referohet, në më thonë, raportit të Dikmartit, gjetrave në këtë raport, si dhe të gjetrave një farmyre hetimeve që kanë zhvilluar nga prokurori Williamson. Këtë drejtim mund të ketë raste kur edhe figura politike janë vrarë në qatë kësaj kohë, dhe të cilat mund të lidhen qoftë për vepra penale të krimit organizuar, apo që mund të hynë edhe katër të krimeve të luftës, po se do qoftë asë një vepër penale që është kryer pas 1 janarit në vitit 2001 nuk mund të hyjë në kuadrin e kompetencës dhe jurisdikcionit të kësaj gjykate. Dëshiroj të qartësojmë edhe dy çështje për shikuesit tanë. Dënimi maksimal që dhomat do të jenë në gjendje të imponojnë është burgimi i përjetshëm. Të pandehurit mund të apelojnë kundër vendimit fillestar, por nuk do të ketë një gjykim të ri. Kjo është formulimin në ligjin për gjykatën speciale. A nënkupton kjo shkelje drejtave të njeriut nëse ke drejt të apelosh mirë, por nuk ke drejt në rigjykim, si do të merret vendimi për fundimtar? Vërtet, vetë vendimi i sëdëm i dhume specializuar gjykatës kryetëtuese, e cila ku më parë, muaj më parë, kështë e këthyër si të kundër kryetëtuese regullat e procedurët të të provat të miratura nga dhumët e specializuaran, tregën një farnyre mesajin e qartë që kjo gjykatë të kujdeset në maksimum për respektimin e drejtave lirive të njeriut. Në këtë drejtim, edhe ligjë aktuali cilë është miratuar nga Kuvendi i Kosovës e një tre shkallë shmërin në dëvërtet, që nërë kuptën që gjdo rast nëse një gjykatë themelore, në rastin konkret, do të shpalti një akt gjykim denus, me qëfar të denimi me burgim, palët kanë të drejtë të bëjnë ankesë në gjykatën apelit. Edhe me kodin përzurës penale të Kosovës, po edhe me ligjin për dhomat e specializuara, gjykata e apelit ka të drejtë të vendosë në basë të meritës, që nënkupton që gjykata mund të zhvillojë një proces gjyqësor në basë të ankesës, dhe varësisht për fakteve, dëshmive,
mund të zbuz dënimin. Do të është gjykata e apelit, shkolla e cila përfundimisht vendos nëse do të ketë apelim. Është shkolla e apelit, është shkolla e dytë që vendos në rast ankese dhe pastaj edhe njëta mund të zbuz dënimin apo edhe në formulë të lirojnë nga përgjegjësia penale nëse konstaton se ka pasur shkelje procedurale apo ka pasur shkelje nga gjykata shkollës së parë. Po, në ligjin për gjykatën speciale thuhet po ashtu se të pandehurit të cilët do të shpallen fajtor, burgun do ta mbajnë jashtë Kosovës. Pse janë përcaktuar për këtë model? Ne duhet ta kemi parasysh në kohën kur janë zhvilluar negociatat lidhur me këtë ligj në Bruksel mes autoriteteve të Kosovës dhe autoriteteve të Brukselit, një që ka qenë qartë se Kosova në atë kohë dhe tani është ka një sistem fatkesisht shumë fragil, shumë të ndjeshëm, i cili ende ndikimi politik luan rol të jashtëzakonshëm qoftë shërbimin korrektues, qoftë në instanca tjera të drejtësisë. Mirë, po ne kemi burgun e sigurisë të lartë. Sigurisht që është objekti, është burgu i sigurisë të lartë, po ende në raport të progresit për Kosovën, për potencuar pothuaj se çdo vit edhe në raportet të Departamentit Amerikan të Shtetit se ndikimi politik, qoftë në emërimin e zyrtarëve të lartë në shërbimin korrektues, qoftë figura të larta të cilat janë duke vujtur dënimin në këto burgje në farmyre, kanë një trajtim të veçantë, i cili pastaj ndikon në besueshmërinë e fakturën ndërkombëtar se personat që mund të dënohen do ta vuajnë dënimin në Kosovë, nuk do të arrijnë në farmyre masën, qëllimin për çka është shpallur dënimi. Dhe në fund e shërë t'ju pyes, Krye Prokurori Shueniman ka mandat, ka kontrata shuaj 4 vjeqare, mund të përmbyllet gjithë procesin gjykatës speciale për 4 vjet, apo edhe pse në kontratën e t'ju është para para dhe vazhdimi për një mandat tjetër? Kontrata e Prokurori Shueniman është vërtet që është 4 vjetë, po nëse shumë ligjin, kjo ligj ka jep një farmyre risikucion kur prej 5 viteve që kjo gjykatë prokuria të ushtrej funksionet e tina me mundësi të vazhdimit edhe për 5 vitet e tjera. Andaj varësisht për tempos, varësisht për asaj se sa do tjetë gjykata në gjendet i përfundej përgjësit e saj, do të mbetet në legislaturën në kuvendin e Kosovës që të vendos pasta që sigurisht me bisedime se ato ti vazhdojtë për 5 vite apo jo mandati kësaj gjykate. Zotë Miftare, faleminderit shumë për biseden dhe për shqetësimet. Lutëm. Për gjykatën speciale, konkretisht për dhomat speciale dhe zyrën e prokurorisë specializuar, biseduam me Ehat Miftare nga Instituti Kosovar për Drejtësi, ne do të vazhdojmë me informacionet të tjera. Si pas informacioneve të para, ende të pa konfirmuara nga Komisioni Qendrori i Zgjedhjeve, tashmë dihen emrat e deputetëve të përbërjes së re të Kuvendit të Kosovës. Koalicioni PAN i ka 39 deputet, Lëvizja Vetëvendosje 32 dhe koalicioni LAA 29 deputet. Koalicioni PDK AK Nisman në përbërjen e ardhshme të Kuvendit të Kosovës do t'i ketë 39 deputet. Kadri Veseli, Ramush Haradinaj, Sala Berisha Shala, Fatmir Limaj, Daud Haradinaj, Teuta Hajiu, Enver Hoxhaj, Mërgim Lushtaku, Ganimete Musliu, Memli Krasnici, Elmire Qica, Time Kadriaj, Andin Hoti, Fatmir Gjelili, Evgjeni Thaci Dragusha, Agim Aliu, Bekim Hajiu, Blerta Deliu Kodra, Haji Shala, Zafir Berisha, Megjide Mulaku Topali, Bilal Sherifi, Milaim Zeka, Flora Brovina, Abdul Salihu, Shkumbin Demaliaj, Luljeta Veselaj Gutaj, Ahmet Isufi, Rustem Berisha, Albulena Balaj, Nezir Cocaj, Zenun Pajaziti, Gjevahire Izmaku, Gjavit Haliti, Pal Lekaj, Leonora Bunjaku, Hajdar Beqa, Blerim Kuqi, Rasim Selmanaj ose Safete Hadrgjonaj. Lëvizja Vetëvendosje do t'i ketë 32 deputet në përbërjen e re të Kuvendit të Kosovës. Albin Kurti, Shpend Ameti, Aida Dërguti, Dardan Molliçaj, Visar Ymeri, Albulena Hajiu, Dardan Sejdiu, Glauk Konjufca, Donika Kadaj Bujupi, Fisnik Ismaili, Recep Selimi, Besa Baftiu, Adem Mikolovci, Dugajin Gorani, Fatmire Kolçaku, Liburn Aliu, Ali Lajqi, Arbëriena Gafci, Driton Qaushi, Sami Kurteshi, Drita Milaku, Faton Topali, Ismail Kurteshi, Shqipe Pantina, Sali Salihu, Mytahir Haskuka, Saranda Bogujevci, Frashër Krasnici, Valon Ramadani, Fitore Pacoli Dalipi, Qendron Kastrati dhe Arben Regjaj. Koalicioni LDK-AKR Alternativa në përbërjen e re të Kuvendit të Kosovës do t'i ketë 29 deputet.
Avdullah Hoti, Driton Selmanaj, Vjosa Osmani Sadriu, Bejet Pacoli, Lumir Abdigjiku, Mimoza Kusari Lila, Anton Quni, Kujtim Shala, Teuta Rugova, Ilir Deda, Labinot Tahiri, Valentina Bunjaku Recepi, Lutfi Zharku, Arban Gashi, Lirije Kajtazi, Ramiz Kelmendi, Fidan Rekaliu, Hükmete Bajrami, Arban Abrashi, Ismet Beqiri, Besa Gaxheri, Haji Avdyli, Korab Sejdiu, Doruntin Maloku Kastrati, Islam Pacoli, Naser Rugova, Mirjeta Kaludra, Arment Zemaj dhe Imet Rahmani. Gjithë këta kandidat kanë siguruar votat e nevojshme për të zënë ulset e kuvendit të ardhshëm të Republikës së Kosovës. Ashtu si që thamë edhe në paralajmërim të kronikës, kjo liste deputetëve është ende e pak konfirmuar nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, pasi që rezultatet përfundimtare të zgjedhjeve të 11 qershorit ende nuk janë bërë publike. Tashmë ka përfunduar rinumërimi i votave me kusht, do të lidhemi në vazhdim me kolegun Burim Zariqi, i cili gjendet në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Burim, cilat janë informacionet më të fundit nga KQZ-ja? Kur mund të presim rezultatet përfundimtare? Po, për të kuptuar të gjitha këto, në këtë lidhje të drejt për drejt nga KQZ-ja, kemi zëdhënësin e KQZ-s, Valmir Elezi. Valmir, mirëserdhe. Mirëserdhe. Po, fillimisht dua të ndalim tek lista e sa po publikuar në televizionin tonë, në të cilën thuhet se 39 deputet i takojnë koalicionit PAN, 32 vetëvendosjes dhe 29 deputet koalicionit LDK AKR Alternativa. Është kjo listë zyrtare? Jo, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve nuk e ka publikuar akoma listën e rezultateve përfundimtare të këtyre zgjedhjeve. Rezultatet përfundimtare të zgjedhjeve të 11 qershorit po presim që t'i publikojmë gjatë ditës nesërme. Po, pasi që sot edhe ka përfunduar numërimi i votave me kusht si vota përfundimtare për me pas për të hapur rrugë certifikimit të rezultateve. Sa vota fillimisht ishin me kusht? Po, sot në qendrë numërimi dhe të rezultateve ka përfunduar numërimi i rrëth 25.000 votave të konfirmuara, votave me kusht, nërka është djetë ma herë që kanë qenë rrëth 5.000 të tila votat të cilat kanë ardhur për mes postës dhe të të nga jashtë Kosovës. Procesi ka shkuar mirë, tashmë këtë rezultati i këtyre votave i bashkangjitet të rezultatit përfundimtar, i cili po besojmë prasisht tashmë herë do të shpallet nesër nga ana e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Pra përsisht, mund të na thoni, është thënë edhe për sot që do të certifikohen rezultatet, por që nesër mund të na thoni një orë para dite, pas dite? Mbetet që të na konfirmojë edhe njëherë qendra numërimit dhe rezultatet, sepse kemi parasysh që KQZ-ja ka detyrim ligjor që të publikoj statistika të detajuara të një të rezultateve. Do të jenë pra rezultatet për çdo qendër, për çdo vendvotim, pastaj rezultatet për të gjithë kandidatet se nga vota kanë marrë në çdo vendvotim në Kosovë, rezultatet për subjekte politike në bazë të komuna për edhe në nivel vendi. Pra, këto janë disa për atyre statistikave të cilat të publikohen me rastin e shpallës rezultateve përfundimtare, po presim do të thotë konfirmimin nga QNR-ja se në qorë KQZ-ja do të mundet që të dalë me për rezultate. Por që nesër e konfirmani se do të dalë certifikimi përfundimtar i zgjedhjeve të 11 qershorit? Nesër do të thotë po presim që të bëjmë publikimin apo shpallin e rezultateve përfundimtare. Ndërka që certifikimi e rezultatit përfundimtar është një proces tjetër i më vëndshëm dhe kjo ndërlidhet me aspektet tjera. Dije që pas shpallet se rezultatit përfundimtar fillon të rjedha fati 24 orësh, ku subjektet politike dhe kandidatet mund të paraqesin ankesat e tyre në panelin zgjedhor për ankesat dhe parashtresa. KQZ-ja do duhet të presë këtë institucion për të marë për vendimet e këti institucionin në lidhje me ankesat eventuale, pra nëse do të ketë ankesa dhe pastaj do të procedohet tutje drejt certifikimit të rezultatit përfundimtar, që njëkohësisht i bie përmbylljes së këtij procesi. Valmir, nëse do të ketë, supozojmë, ankesa, pritet të shtyhet prapë certifikimi i rezultateve dhe sa është afati për shqyrtimin e këtyre ankesave, nëse do të ketë nga partitë politike? Në panelin zgjedhor për ankesa dhe parashtresa do të thotë që është një institucion tjetër i pavarur. Afati është 24 orë, si që thash, që subjektet politike dhe kandidatet paraqesin ankesat e tyre për rezultatin të cilin e shpall KQZ-ja. Pastaj shqyrtimi këtyre ankesave duhet të bëhet në një afat prej, nëse nuk gabon, 72 orësh nga ky institucion. Ne do të presim pra si KQZ
vendimare në këti institucione për ankesat eventuale dhe pastaj të procedojnë tutje. Osa i përket listat deputetve të kuvendit, pra legislaturës e ardhshme, mund të ndryshoj, mund të ketë rritje apo zbritje të numrit e deputetve? Flasë nga rezultatet përfundimtare. E para, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve deri më tani nuk ka publikuar, siç e thash edhe më herët, rezultatet përfundimtare të këtij procesi zgjedhor. Këtë do ta bëj gjatë ditës nesërme. Ne duhet të presim, ajo pyetja që ju e bëni do të thotë lidhet më shumë me afatin, me këtë periudhën e ankesa, ne do të presim nëse do të ketë ankesa eventuale në këtë rezultat, sepse është mundësi ligjore që të ankimohet ky rezultat, pastaj vendimet e këti institucioni do të bëzapi dhe të procedojmë tutje, të shohim se cila do të jenë vendimet në këtu ankesa dhe të ecim tutje. Të një çështje të fundit, Valmir, vlerësoni që janë vonuar paksa deri në numërimin e gjitha votave, pra ka disa ngecje, mund të themi, kanë kaluar 18 ditë tashmë nga dalja nga zgjedhjet e 11 qershorit. Nëse mund ta shpjegoj më thjesht këtë çështje. E para, të gjitha veprimet që i ka bërë Komisioni Qendror i Zgjedhjeve pas ditës së zgjedhjeve, të gjitha janë të parapara me ligj. Pra janë procedura ligjore të cilat Komisioni Qendror i Zgjedhjeve nuk mund t'i tejkaloj në asnjë mënyrë. Pastaj, rinumërimet të cilat janë bërë kanë qenë 425 kutia apo vendvëtime, për të cilat KQZ-ja ka pasur një rekomandim nga QNR-ja që të rinumërojnë pasi kur janë pranuar ato materiale, gjatë pranimit nuk kanë mundur të procedohen si të rregullta për shkak të mospërputhjeve që kanë pasur. Pra, rinumërimi ka qenë i domosdoshëm. Pastaj, numërimi i votave me kusht dhe votave të cilat kanë ardhur përmes postës, edhe ato e marrin një kohë derisa të numërohen, sepse po flasim për qendrën e numërimit dhe të rezultateve, që ndoshta kapaciteti i saj janë 18 deri 20 tavolina numëruese dhe do të presim pra derisa varet edhe nga numri i votave që kemi për të parë se sa do të zgjas numërimi i tyre, por sa i përket Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, KQZ-ja ka zbatuar në përpikmëri ligjin sa i përket procesit pas ditës së zgjedhjeve. Nëse mund ta bëjmë një krahasim, në zgjedhjet e vitit 2014, të cilat pashtu kanë qenë të parakoshme, rezultatet përfundimtare janë shpallur 18 ditë pas ditës së zgjedhjeve. Pra 18 qershori ka qenë dita e zgjedhjeve, ndërkohë që rezultatet janë shpallur me 26 qershor. Ndërkohë që janë ngjashur me këto zgjedhje tashmë, se kanë kaluar 18 ditë. Këtë po duhet ta them që nesër bëhen saktësisht 18 ditë që nga dita e zgjedhjeve të këti viti. Duke llogaritur edhe ditën e zgjedhjeve që është mbajtur 11 qershori. Nesër është 29 qershori, me 11 janë mbajtur zgjedhjet, që nga ajo ditë deri nesër, pra do të thotë janë plotësisht 18 ditë që jemi në afate të njëjta sigurisht se në procesin e kaluar zgjedhor, sa i përket shpalljes së rezultatit përfundimtar. Valmir, të falenderoj shumë për kohën. Atëherë, Antigona, ishim në lidhje të drejtë për drejtë nga KQZ-ja, ku biseduam me zëdhënësin e këtij institucioni, Valmir Elezi. Lidhjen e kaloj për ju në studio. Faleminderit për gjitha informacionet burim, ne të ndruar shikues vazhdojmë me informacionet tjera të ditës. Lëvizja vetëvendosje ka bërë të ditur se gjykata u ka vazhduar masën e arrestit shtëpiak 4 aktivistëve të kësaj, lëvizje të cilet pa akuzohen për terrorizëm. Aktivistëve të lëvizjes vetëvendosje Adea Batusha, Egzon Haliti, Frashe Krasniqi dhe Adea Rifi, masa e arrestit shtëpiak u është vazhduar deri me 28 gusht. Lëvizja vetëvendosje ka akuzuar gjyqtarin e rastit Beqir Kaludrën se po vazhdon pa drejtësinë ndaj aktivistëve nën akuzat të montuara politike. Serbët e Kosovës festuan sot ditën e shën vidit të njohur më shumë si Vidovdan. Në liturgjinë e mbajtur në manastirin e Graçanicës, Patriarku Serb Irinej u ka bërë thirrje serbëve të Kosovës të qëndrojnë në tokën siç e ka quajtur ai të shenjtë paraardhësve të tyre serbë në Kosovë. Irinej ka thënë se çdo pëllumb e kësaj toke është e ujitur me gjak. Ndërkaq drejtori i së ashtu quajturës zyrë për Kosovën, Marko Gjuric, ka përsëritur se Serbia nuk do të heqë dorë nga lufta për Kosovën, e cila sipas tij është luftë për ruajtjen e identitetit të serbëve. Ndërkohë, gjatë ditës disa serb i janë mbledhur edhe në Gazimestan për të festuar Vidovdanin, duke bërë thirrje nacionaliste të llojit që Kosova është zemra e Serbisë. Edhe këtë vit Vidovdani është kremtuar nën masa të shtuara të sigurisë nën mbikëqyrjen e njësive speciale të policisë së Kosovës.
Ekipet e kërkim shpëtimit të forcës së sigurisë së Kosovës po vazhdojnë kërkimet me njësitë e zhytësve për gjetjen e trupit të Sali Gerçinës, i cili sipas policisë së Kosovës ka kërcyer mbrëmë në lumin Drini Bar nga ura e fshehtë dhe nuk ka arritur që të dalë nga aty. Në kërkim janë angazhuar 18 pjesëtarë të shpëtim kërkimit dhe operacioni po zhvillohet në bashkëpunim me policinë e shtetit dhe drejtorinë për mbrojtjen dhe shpëtim të komunës së Gjakovës, thuhet në komunikatën e lëshuar nga forca e sigurisë së Kosovës. Sot në qendër të Prishtinës, në rrugën Luan Haradina, një vetur ka goditur një këmbësor. Policia ka dalur në vendin e ngjarjes, ndërka që personi lënduar është dërguar për trajtim mjekësor në qendrën e klinikave universitare, ka njoftuar Flora Ahmeti nga policia e Kosovës. Rasti i sotëm ka ndodhur pikrisht përpara stacionit të policisë së Kosovës në qendër të qytetit, ku shpesh herë dhe veturat zhvillojnë shpejtësi të lartë. Në Kosovë çdo ditë ndodhin 10 aksidente kur veturat godasin këmbësorët dhe në shumë raste përfundojnë me fatalitet. Financimi terrorizmit dhe shpëlarja parazë vazhdojnë të mbesin sfida për institucionet e Kosovës edhe pse ka rezultatet e prekshme gjatë viteve të fundit në parandalimin e terrorizmit dhe financimin e saj. Kështu është thënë në konferencën dytore e cila është mbajtur në Prishtinë me temën financimi terrorizmit dhe shpëlarja e parazë. Kosova nuk ka mbetur imun ndaj sfidës së terrorizmit dhe pastrimit të parave, por ka arritur të parandaloj tentativa për sulme terroriste. Ta krye prokurori i shtetit Aleksandër Lumezi në konferencën me tim, financimi terrorizmit dhe shpëlarja e paras. Ata shtetas tonë, të cilët kanë shkelu ligjit, duke u kyçur në inspirimin, në nxitjen dhe në rekrutimin direkt të qytetarëve të Kosovës për të luftuar në Siri dhe Irak, janë identifikuar nga gjensionit të sundimit të ligjit dhe ndetyri almarur masat ekskluzive, masat adekuate ligjore. Gjatë vitit 2016, kemi pasur 37 kalzime penale me 103 persona, dësa kemi gjithur 28 kalzime penale me 66 persona, dhe të cilat kemi ngritur 27 akte akuzuese. Dësa gjatë periudhës janar-mars të vitit 2017, kemi pranuar një rast me 3 persona. Pra si kur se po vret, kemi reduktim të numrit të lëndeve të pranuara dhe kjo mund të them se është reflektim i përgjigjes adekuate që ka zhvilluar sistemi gjyqësor dhe sistemi sigurisë ndaj këtij aktiviteti të jetë të rrezikshëm. Zyrtari i lartë i ambasadës së SBA-s në Kosovë, Steve Banks, e quajti qelës kryesor të luftimit të terrorizmit, ndërprerjen e financimit të terrorizmit. Ai i vlerësoi përpjekjet të Kosovës për parandalimin e ekstremizmit të dhonshëm. Unë besoj se të gjithë jemi të sigurt se terrorizmi kërkon financim dhe ndërprerja e financimit të terrorizmit do zvogloj mundësin e grupeve terroriste për të mbajtur aftësit e tyre për të përkatitur dhe për të kryer veprime terroriste. Kosova vazhdon të bëj përpjekje të mëdha në parandalimin e ekstremizmit të dhunshëm. Ndërsa kryetari i Këshillit Prokurorial të Kosovës, Blerim Isufaj, theksoi se institucionet përgjegjëse janë angazhuar mjaft shumë për parandalimin e kësaj forme të kriminalitetit. Megjithatë, sipas tij, ende ka nevojë për ngritjen e kapaciteteve. Financimi i terrorizmit dhe pastrimi i parave sot është kërstin global, dhe se asnjë vend nuk është tërësisht i mbrojtur nga kjo dukuri. Në këtë drejtim edhe Kosova është sfiduar dukshëm nga kjo formë e kriminalitetit viteve të fundit, ku si rezultati kontestit socio-politik dhe kompetencat të ndara dhe shpesh mos koordinim adekuat nëse institucionet ndërkombëtare dhe vendore për sundim të ligjit ka krijuar terren për shtrirjen e kësaj dukurie dhe në vendin tonë. Zyrtari i policisë së Kosovës, Femi Hoti, tha se Kosova ka ndërmarrë disa hapa konkret në miratimin e kuadrit ligjor për ngritjen e kapaciteteve dhe mekanizmave institucional për parandalimin e këtyre dukurive. Ndërsa drejtori i njësisë të inteligjencës financiare Dardanu Hiu paraqiti rënje të transaksioneve financiare të dyshimta që janë raportuar në këtë njësi. Ministri i punëve të brendshme në detyrë Skënder Hyseni ka komentuar raportin e Departamentit Amerikan për Kosovën që ka të bëjë me trafikimin e qenieve njerëzore. Ai e ka pranuar se është bërë punë, por jo mjaftueshme. Raporti i Departamentit Amerikan të Shtetit e radhit Kosovën në pozitën e dytë, aty ku ishte edhe më herët sa i përket trafikimit me qenie njerëzore.
Por ministri në detyri punve të brendshme Skender Hyseni tha se kanë bërë punë të madhe në këtë drejtim. Flasë ekskluzivisht për ministrinë e punëve të brendshme, e cila ka bërë punë të jashtëzakonshme. Ka çmontuar, kushtimisht po them, shumë çevre të prostitucionit, të kamufluara si qendra masazhi, si ka arrestuar numër të madh njerëzve dhe aty përfundon puna e ministrisë së punëve të brendshme. Aty e tutje e ka ndorë dikush tjetër dhe unë nuk do të flas për atë segment. Ndërkohë që ruajtja e pozicionit me kualifikime pozitive për punën e madhe që është bën nuk është e arritur në vogël, sepse ka shumë vende që në raport janë degraduar nga pozicioni 2 në pozicionin 3 ose nga pozicioni 1 në pozicionin 2. Ministri në detyri Hyseni vlerësoi se megjithat puna ishte jo e mjaftueshme që Kosova të radhitet në një pozitë më lartë në raportin e Departamentit Amerikan të Shtetit. Unë jam i sigurt se sot mund të do të ndëgjojmë lloj-lloj komentesh rreth raportit. Tu përfshi edhe ndonjë koment që Kosova ka stagnuar se s'ka bërë punë. Unë ju siguroj se ato komente nuk qëndrojnë sepse Kosova ka bërë punë shumë të madhe. Dhe kjo vlerësohet dhe pranohet, njihet edhe në raport. Mirë po nuk ka bërë punë mjaftueshme për të dalë në atë grupin një të vendeve, që është grup shumë më i vogël, por ne e synojmë dhe duhet ta synojmë. Në raportin e Departamentit Amerikan të Shtetit janë nënvizuar 9 rekomandime për Kosovën. Hyseni u zotua se do të punojnë maksimalisht të trajtohen në mënyrë të duhur dhe të jepet përgjigje adekuate pozitive. Me rritjen e temperaturave ka filluar të rritet edhe numri i pacientëve që kërkojnë ndihmë mjekësore në qendrën klinike universitare të Kosovës. Qytetarët thonë se po kanë vështirësi të përballojnë këto temperatura edhe pse po mundohen që të shmangen diellit. Në Institutin Meteorologjik të Kosovës parashikojnë që deri në fund të javës temperaturat të ngriten deri në 37 gradë Celsius. Megjithse temperatura maksimale gjatë ditës së sotme arriti deri në 29 gradë Celsius. Numri i qytetarëve në sheshet dhe rrugët e Prishtinës nuk ishte i pakët. Ka qytetarë që rritjen e temperaturave nuk e shohin si problem të i përshqetësues. Shëndeti jam mirë, edhe pa ka shumë përrumi, po freskohemi me ujë, e deri këtu falë Zotit mirë. Me thëmë drejtën, deri tash, endi s'kam vërejt diqka, për shumë frimarja apo qedi une, edhe pse pak për jasme, së qëndoj është të bashdut, mirë po mirë është. A i zhegoha atë kështu, po parve diku, diska shleti, ju e lopdurila, pe i prallije. Pa i tash njëre, va pa kohën tash pe, që 2-3 djetë i joli, jërë mirë, po kaloj. Pa ka pak, se ja, ja, ja. Dhe u jëmë pe shleti kështu, dëpë na i thot, po. Por një numër i qytetarve thonë se e kanë vështirë të i përballojnë temperaturat e larta. Po duhet me shkuën në nërhije, temperaturat kanë shkuën në altë, duhet me të posë kujtje, zdo njeni. Alla unë e bëllë me vështërsi, alla në tension pak po, në tension pak po ndikon po, po ruhmi ka pak sa po mëjma të jepër. Mësë me dojnë. Po allohaj ka gjashirë për më vje, kune pjetë një edhe zhego të na, po e lëmë i kom dhëtit mirë, në ko petë. Po kure shkan janë zatë dhe po pi ujë, po psa ditë me shëmë. Ashtë baja gjenëzit, po me gjithë këna pritë po bënë gjithë, e unë e jam mësu me nejtë më tëftë. Shumë gjithë, ndikon se, apo duhet me përbalohu më gjithë. Shumë gjithë vala ti për, që me dhëmë. Në emergjencën e qendrës klinike universitare të Kosovës, bëjnë të ditur se gjatë këtyre ditëve ështuar numri pacientëve si pasoj e temperaturave. Në të dy të fundit e kemi në ngritje të numrit pacientëve, sidomos të ata me sëmundje kardiovaskulare, të moshuarit, po kemi edhe, zakonisht kemi edhe prej trauma që shkaktohen gjatë punës në mandë ndërtimtarin. Po duhet me, sa ma shumë të shmongim levizjet, sidomos në pikën, duke fillu prej orës 11 deri në ora 17, kja orë në mandë pikë ku rrezikohen mas shumëti. Në Institutin Meteorologjik të Kosovës parashikojnë që deri në fund të javës temperaturat arrin deri në 37 shkallë Celsius. Gjatë javës do të jenë vetëm në rritje, do të thonë grafikun fushat e temperaturave do të jetë në rritje, ku maksimalet e ditën e shtunë mund të arrin dikon nga 36 deri në 37 gradë Celsius.
pasta njavën arshme do të kemi temperaturë për ti dhe në 4 grad, më të ulta se sa javën që jemi tani. Si pas Institutit Meteorologjik të Kosovës, në Korrik dhe në Gusht, temperatura me lartë mund të arrijë deri në 38 gradë. Një ditë pas humbjes së Trepçes 89 në takimin e rrethit e parë kualifikues të Ligës së Kampionëve nga skuadra e ishujve Faroe Vikingur Gota, radhën për prezantim të futbollit kosovar në Europë e ka Prishtina që nesër në kuadër të rrethit e parë të Europa Ligës do të përballet me skuadrën suedeze Norrköping. Ekspedita e Prishtinës tashmë ka arritur në Suedi dhe sonte ka një program stërvitjen e fundit para kësaj përballje që është debutuese për Prishtinën në garat europiane. Të ndruar shikues, rtv21.tv është adresa e portalit ton, ku mund t'i gjeni gjitha informacionet kryesore për zhvillimet e ditës në vend, rajon dhe në botë. Ju falenderoj për vëmendjen, miru pafshim.